Një informacion i ardhur në pamfleti bën me dije se një ditë më para arrestimit të ish presidentit Ilir Meta, kur ky ishte në Kosovë, agentët e Byrosë Kombëtare të Hetimit kryen kontroll në hotelin luksoz Radisson Collection Morina, te liçeni i That, pronë trafikantit Lul Morina. Pronarët Lul Morina në bazë të ligjit për bashkëpunim me drejtësinë dhe ruajtjen e sekretit hetimor, agentët e BKH i kërkuan të firmoste deklarimin se nuk do ta njoftonte Ilir Metën për kontrollin te suita e tij, me qëllim që mos arratisej nga Kosova ku ndodhej për pazare. Kontrolli në hotel ishte pjesë operacionit të SPAK mbasi kishin informacione se Ilir Meta mbante dokumente me vlerë hetimore në suitën ku jetonte prej 7 muajsh pas shpalljes së divorcit me Monika Kryemadhin, kur u largua nga vila në Lals e banesa që i kishte dhuruar Gentian Sula te kodra e diellit. Sipas informacionit, gjatë kontrollit të suita ku jetonte Ilir Meta, agentët e Byrosë Kombëtare të Hetimit gjetën dokumente të shumta zyrtare, personale, telefona, laptope, karta telefoni e USB të mbushura me materiale kompromentuese. Këto materiale kishin lidhje dhe kryqëzoheshin me prova të shumta që SPAK ka skeduar në dosjen penale të çiftit Meta Kryemadhi dhe të bashkëpunëtorëve Piro Xhixho, Edmond Haxhinasto, Gentian Sula, Adrian Shtaku, Muharrem Berisha, Elona Guri, Beskallaku, Pëllum Salillari, Julian Morina dhe familjarëve, Fatime Edrini Kryemadhi. Përveç këtyre materialeve, agentët e Byrosë Kombëtare të Hetimit konstatuan se atje ku jetonte Ilir Meta kishte sistem kamerash për vrojtim të mjediseve të brendshme dhe të jashtme të hotelit. Vrojtime që krijonin bindjen se ai ishte në panik nga prangat e policisë së drejtësisë, por dhe nga vizitorë të tjerë, ndaj të cilëve ka bërë mëkate dhe kishte kusure personale. Gjatë kontrollit u zbulua dhe fakti që prej 7 muajsh në këtë hotel, i pandehuri Ilir Meta flinte i paregjistruar dhe papages, provë që dëshmon për lidhjen e fortë me trafikantin Lul Morina në shumë punë të pista, të cilat janë skeduar prej kohësh nga drejtësia shqiptare dhe agjencitë partnere ndërkombëtare. Me pronarin e hotelit trafikantin Lul Morina, që është edhe me dosje në DEA-n amerikane dhe në 5 vende të BE-s, Ilir Meta ka lidhje të vjetra, qyshkurisht e kryeministër në pushtetin e PS-s, ministër i jashtëm, ministër ekonomi energjie, zëvendës kryeministër në pushtet me PD-n dhe kryetar kuvendi e president në pushtetin e Edi Ramës. Gjatë pushtetit të Ilir Metës, trafikanti Lul Morina kërkonte dhe merrte çdo gjë në Ministrinë e Transporteve, të Ekonomisë, Energjisë, Bujqësisë e Drejtësisë, në bashkitë, tatime, dogana, porte detare, aeroporte, hipoteka, aluizni dhe komisionet e pronave që ishin pushteti LSI-së. Për shembull, përpara se Ilir Meta të pajiste me nën shtetësi dy vëllezërit mafioz indian, Lul Morina bënte biznes në ortakëri ndërtimi, import-eksport mallrash, e kishte rezorte me ta, ku si mburoi dhe përfituesi ishte edhe Ilir Meta.